Prokuroria e Durrësit ka përfunduar hetimet për ish prokurorin e Tiranës Petrit Fusha nën akuzë për deklarim të rrem të pasurisë dhe ka dërguar çështje në gjykat. Ish prokurori është marrë në cilësinë e të pandehurit për veprën penale, refuzimi për deklarimin, mos deklarimi, fshehja ose deklarimi rremi pasurive, interesave private të personave të zgjedhur dhe nënpunësve publik ose i çdo personi tjetër që ka detyrim ligjor për deklarim. Nëse do të shpallet fajtor për këtë vepër penale, rrezikon të dënohet me gjob ose me burgim deri në 3 vjet. Hetimet ndaj ish prokurorit Petrit Fusha nisën në Korrik të vitit të shkuar. Nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit është dërguar në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda Tiranë, raporti me rezultatin përfundimtar të hetimit administrativ për ish prokurorin, ku kërkuat të hetohet për faktet në kuadër të rivlerësimit kalimtar. Ka shërbyer për regjistrimin e çështjes penale në ngarkim të tij dhe më pas ka sjell marrjen e tij në cilësinë të pandehurit. Ish kreu i prokurorisë së Tiranës dhe dorëheqën nga sistemi drejtësisë në vitin 2019 për të mos i nënshtruar vetin ngutë.